Kryetari i Partisë Demokratike të Lushnjës Muslim Murrizi ka denoncuar kryetarin e Bashkisë së Divjakës Fredi Kokoneshi dhe deputetin socialist të qarkut Fier Erion Braçe për abuzime dhe përfitime të paligjshme, që sipas tij bëhen me peshkimin në lagunën e Karavastas. Murrizi tha se kjo lagunë ishte dhënë në përdorim nga Ministria e Mjedisit deri në vitin 2017, kompanisë ITSHPK, por ai sqaroi se prej afro një viti Laguna e Karavastas administrojët në mënyrë klandestine dhe pas një loj dokumenti financiar o ka afrë e vitit gjusë që shë nga mujë mars i vitit 2014, që laguna e kravastas me një siperfaqe prej 4.300 hektarës, administrohet në mënyrë private dhe klandestine, pas një lojë dokumenti financiarë o ligjor nga krye bashkja i divjakës Fredi Kokoneshi me militant parti socialiste, i përkraur dhe nga deputeti parti socialiste Erion Brace. Muriz iftoj Prokurorinë e lushnjës të njësë hetimet mbizbardhjene asaj që demokratët e cilsojnë aferë e për të cilën thonë se janë vjedhur mbi 500 milion lekë.